vendin e Kosovës për lëvizjen e Prishtinës. Sonte PDK në zgjedhje, cili do të jetë rezultati i saj. Mirëmbrëma, përshëndetje të nderuar shikues kudo që po na ndeshni. Këto ishin zhvillimet pak a shumë kryesore rreth Partisë Demokratike të Kosovës, po vazhdojnë adhirimet, ndërkohë nesër në mbrëmje, në ora 18 do të përfundoj dhe afati kohori KÇZ-s për certifikimin e listave të dorëzimin e listave të kandidatëve për deputet. Sonte kanë dëftuar njërën prej figurave që është gjatë në Partinë Demokratike të Kosovës, njërën prej komandanteve të luftës UÇK-s, zotin Elmi Reçica. Faleminderit shumë për prezencën, zoti Reçica. Faleminderit zoti Ridvan, faleminderit zoti Berisha, përshëndetje për ju dhe të gjithë teleshikuesit e Radio Televizionit Kosovës. Faleminderit për këtë. Po vazhdojnë adhirimet, jemi në klimë elektorale, pak a shumë në kulmin e saj, në të njëjtën kohë duke kujtuar dhe ngjarje të rëndësishme, siç është ajo sot në Reçak, duke kthyer memorin e një tragjedie të madhe, një gjenocidi që kreju Serbia dhe që ishte shkas edhe për mediatizim të madhë nërkëmtar, për këmë para atëherë ambasadorin Voker, por në gjithë këto vitet e pas luftës, ajo masakr dhe shumë masakrat e tjera, për të cilat realisht nuk ka drejtësi për viktimat. Që fletë për ju? Spari është një ndjenjë shumë e veçantë dhe është një rikujtim i rëndë, sa do është 22 vjetori i masakrës e Reçakut. Është cilësuar si masakra më e rëndë që ka ndodhur dhe jo e vetmja gjatë luftës e ushtrisë ndërtuar të Kosovës, dhe është një masakrë që është kryer nga shteti serb, nga ushtria, policia dhe të gjitha organet represive serbe. Dhe pa tjetër duhet të rikthehemi në kohë dhe ta kujtojmë dhe ta rikujtojmë atë moment që ka qenë shumë i rëndë, me shumë viktima, dhe ju e cilësuat, po e kanë cilësuar edhe gjitha ta që e njojnë se qarë është gjenocidi, kë ka qenë një akt i pastër i gjenocidit sërbë në Kosovë. Mësfarit, duat ju shprej edhe njerë familjeve, pavarësisht që ishim sot në homazhe dhe i takuam të gjithë kushtimet më të thella dhe më të sinqerta për humbjet e tyre që ati kam pësuar. Dhe pa tjetër duhet të rikujtojmë që bashkësia ndërkombëtare dhe specifikisht ambasadori atë thershëm, zoti Voker, nga i moment është orientuar dhe është përcaktuar që ta ndihmoj popullin e Kosovës, ta ndihmoj Kosovën. Dhe jemi falenderues shumë që edhe sot, aktualisht, ai e ndihmon dhe mbështet shumë Kosovën. Dhe Kosova i ka borxh shumë zotit Voker dhe shumë partnerëve tanë cilët e kanë mbështet, kauzën e drejtë dhe kauzën e cila në ka sjellur lirinë dhe pasaj pavarësinë e Kosovës, dhe tash është faza e shtendërtimit. Duhet theksoj që masakra e Reçakut ka ndikuar që bota definitivisht zgjohet. Ka ndikuar që më njëherë pas kësaj masakre të thirret konferenca e Rëmujes dhe mendoj krahas viktimave të shumta, krahas jetëve të dhëna, krahas asaj masakre që rrallë herë është fanë votë, ka mobilizuar botën demokratike. Dhe mund të them që masakra e Reçakut ka ndikuar dhe të vi, të përshpejtohet 12 qershori vitit 99, që ka ndodhur qlirimi i Kosovës. Dhe përmes bombardimeve të NATO-s, që ka ndodhur për herë të parë, pas luftës së dytë botërore, që nga themelimi i saj në vitin 1949, që të bombardohet një shtet sovran me krejtë dhe kapacitete. Unë e them shpesh që pa atë sakrificë, pa luftën e UÇK-s, po edhe pa rezistencën e qytetarëve tanë, nuk do të kishim as 12 qershor, 1999, po as 17 shkurt të vitit 2008. Dhe ne duhet të i kujtojmë dhe rikujtojmë, po njëkohësisht ky shtet duhet të kujdeset, jo vetëm të rikujtoj, po të kujdeset për ata cilë kanë metasht. Po flasim për viktima të Reçica. Absolutisht. Të asaj masakre. Po flasim për viktimat e tyre. 400 masakra në Kosovë, familjet e atyre viktimav, sot nuk e din se kush janë vrasësit, edhe pse Serbia, pushtetit serbishte me piramiden e saj shtetërore në Kosovë dhe kreu ato masakra.
nuk kemi parë përpjekje të vendosur në gjithë të 20 vite të shtetit të Kosovës, të elites politike për ta adresuar seriozisht këtë shqetësim. Drejtësia e vonuar është drejtësi e mohuar, është maksime e njohur. Dakordohem plotësisht, zoti Berisha. Sot ishit atje, pa zotin Veseli, pa zotin Thaçi, të cilës pa zotin Krasniqi, pa bashkëtuptar tjerë. Sot thotë kjo ngjarje për ju. Është spari shteti Kosovës përkundër avancimeve, përkundër avantazheve që I ka krijuar për të marrë me procese të ndryshme dhe për tentuar për ta vendosur atë çfarë thatë edhe ju drejtësinë. E ka pas të pamundur për shkak që shteti që I ka kryer krimet, ka kryer gjenocidin, dhe jo vetëm Kosovë. Fatkeqësisht ka ardhur në një situatë kur nga bashkësia ndërkombëtare, nga shtetet të caktuara, jo vetëm të hershme, ka krijuar një momentum kohor dhe historik kur afrimi tyre dhe një farënyre vardisja për arsye gjeostrategjike, gjeopolitike, e ka pamundësuar që ndaj tyre dhe ndaj kryerëzve të atyre masakrave dhe ndaj ati gjenocidit të kryer të mos mirën veprime tila. Ju e dini, gjerë me mbikëqyrën dhe me mbikëqyrën e pavarësisë Kosovës dhe me një farënyre votimin në parlament të I kalimit të sajë situate, ne nuk kem pas drejt që të kemi asë gjykata që do t'i ndishtin krimet e luftës. Dhe edhe pas asoj date, kem pas vështërsi të shumë, ta edhe tash kemi vështërsi të kryojmë gjykatë tonën, gjykatë autentike, gjykatë kosovare, e cila do t'i ndishtin të gjitha krimet. Dhe pa diskutim që ishte sot ndjenjë një rand, që ne në amazhe ishim pa ata cilët e filluan luftën, e krijuan UÇK-n, dhe mobilizuan qytetarët tanë, dhe përmes atij mobilizimi ne arritëm te liria dhe pavarësia e këtij vendi. Ishim atje pa presidentin, ish president zotin Hashim Thaçi, pa kryetarin e partisë dhe ish kryetarin e kuvendit zotin Kadri Veseli, pa kryetarin e ish kryetarin e kuvendit në dy mandate dhe ish sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike të Kosovës zotin Jakup Krasniqi, ishim edhe pa Recep Selimin, dhe pa Sali Mustafën dhe pa dy udhëheqjet e veteranëve të ushtarëve të veteranëve të luftës. Pa diskutim që është ndjenjë e rëndë dhe e përjetuam masakrën e Reçakut, e përjetuam dyfish. E përjetuam edhe qytetarët që ishin atje. Vetë kryetari I shtimës, zoti Naim Ismaili, tha që përkujtimi, manifestimi I masakrës së Reçakut gjithmonë është mbajtur nën patronatin e presidentit. Kësa herë nuk ndodhi? Kësa herë nuk ndodhi dhe nuk ishte vetë ai presidenti. Dhe është vërtet, është sikur se atë plagë e cila... Janë këto parjet të kohës të vitit... Po, ata që shojnë... Sikur se ta zgjeron në dhimbje. Po, ta rikthen edhe ta dyfishon atë dhimbje që e kemi ne sot. Nëse po na shikojnë, përshëndetje për zotin Thaçi, zotin Veseli, zotin Krasniqi, zotin Selimi, Gucati e Haradina e Mustafa. Përshëndetje nga këtu në studio. Përshëndetje I bashkangjitëm me dhonë dhe dëshiroj që të jenë. Nuk ka dilema, a ka qenë editoriale, ka uze drejt apo e pa drejt lufta UÇK-s? Do me thonë, editorialisht transmetimi publik na jem të rështuar rreth ka uzes në mbrojtën të kësaj kauzët të drejtë të luftës të brezave në fakt që kanë sakrifikuar. Si televizion publik ju keni përmbajtur strikt edhe përmes angazhimit, përmes mesazheve, po edhe përmes punës që e bënit përditshme, e keni dëshmuar këtë që ju e vlerësoni dhe e qmoni atë që është sakrifikë sublime dhe ajo çfarë ka përjetuar qytetari ynë, populli ynë, në të gjitha fazat e luftës dhe përpjekjeve, para luftës e ka pasë edhe para luftës e UÇK-s përpjekje për të arritur një rjenë. Devizje që nga vitit 1912, kur u shpallë Shqipëria shtetë në esencë, përpjekjet pareshtur nuk jënë dalë, të televizjeve të ndryshme, kryengritjeve ndryshme, deri të UÇK. Në të vërtetë... Përfshirë televizje në zotit Trugova, përfshirë televizje e nderit të kombit, të nderit të basade me shumë, të familjes, sakrifisë familjes sublimit të komandat lëzindarat dhe me share, kështu me radhë, por
E kalojmë të këtë pjesë zotë Reçica, po ishte shkas. Sot ky vlerësim që kërkova nga ju për shkak të kësaj ngjarje që po them tronditi botën me e civilizuar. Jenë në ethet e zgjedhjeve apo jo? Po dhe këja zgjedhje merë si dasëm, si gëzim, si aheng, si një mundësi për të parë, për të diskutuar, për të komunikuar, për të marrë ide të mira dhe të reja dhe shumë shka tjetër. Po dhe këja kurs s'ka shku në zgjedhje me stres, asë njerë. Që nga eksistenca e saj... Me komoditet thu, po hynë në zgjedhje të 14 shkurtit. Dhe që duhe paraprakisht të mos ju përsëris ju, po të them që levizjet kombëtare shqiptare, që nga Lida Shqiptare Prizrenit, e 10 shorë 1878, kanë qenë të pareshtura. Dhe pa diskutim që sublimim i kretë atyre angazhimeve që kanë ndodhë, përfshi edhe për pjeket pas 1912, pas 28, nëntorë, 1912, kur Shqipëria u përgjysmua, kanë pas një qëllim dhe tragedia kanë ndodhën që në tetor të 1912 për një avë. Ndërsa ju kanë dash gati se 100 vite për të rikëthyrë pjesërisht, jo në të gjitha teritoret ku kanë qenë para ati tetori famkeqë. Dhe mendoj që ushtrisë gjinore edhe të Kosovës, edhe të Luginës, edhe të Shqiptarë Maqedonisë, po, kanë arritur që një farmyrë të realizojnë një nga projektet, jo tërsisht, që ka qenë që nga Lida Shqiptare Prizrenit. Dhe ne duhet pa tjetër, mendoj si qytetarë, pa varësisht ku kemi qenë dhe pa varësisht farë kemi bërë, nuk ja kemi mohuar, asë nuk ja mohoj maskuj, punën dhe veprimet cilat i ka përë. Ta që mojnë dhe të abjërstojmë si pjedestali... Por dhe që këja pa të shumë që është e kulmi... Absolutisht. Mu jeta me ka brumosur dhe me ka përbalur me gjitha situatat. Kam qenë levizjet komtare klandestine të kohës, kam qenë i arestuar dhe i dënuar politik, pas daljes nga burgu në gusht vitin 1991, para se të shkatrojë Jugoslavia, më njësin mesin e ishë Jugoslavia, jo mesin e ishë të burgosur të fundit që kemi dalë, për shkak proceseve, procedurave që i kishte atëhere. Ishte një kontest, ju nështë edhe nuk e më bani men, ishte përfaqësuesi i Serbisë kryetari Jugoslavisë. Nërsa duhet ta Boris Lavjovic, duhet ta zavendësante Stjepan Mesić, ishte i Kroacis. Dhe e nuk ja dorëzonte detyren, amnestia ishte e shpallur, ndërsa një pjesë e shokëve bashkë, edhe unë gjithashtu bashkë me ta, kemi qëndruar pastaj edhe disa muaj, 7-8 muaj në burg, për shkak që s'kishte kushta në shkruan. Ishte i pa. Dhe... Shtallim mund të bënë... Jo, duha dhe një qështje. Po më ndalë këtu, po më intrigon me zotër e qica këtu. Ju këni qenë në levizje ilegale. Qëto të qëkoja për ju? Kure kapet pushkën dhe dolet malë? Deshta veç të thema një qënë. Pas dolet nga burgun, kam punuar në këshilin për detin e rjutë. Kom qenë edhe në këshilin në Ferizaj, edhe në Prishtinë, antari kërësisë. Kom koordinuar në këshilat. Dhe kem bërë shumë punë atëre. Kem dokumentu dhunën. Kem pas sesilin në këshilë dhe këshili qëndrorë, i përnërrujnë të drejtave dhe lirëve të njëriut, ka pas hullumtuesit. Infrastruktur të arzakonshme të kohës të informacionit. Ka pas mjekët që e kanë dëshmuar dhunën, ka pas juristët që janë thirë në baza ligjore dhe juridike. Kem pas me mira adresa që e kemi dërguar dhunën, dhe po me ne dhunën e ushtruar e kemi prezentuar. Kur hytë në UQK, cili ishte përjetimi juaj, kur e kapet ardhen dhe dolin në matë? Krejt ajo përpjekje e jona kolosale, nuk ka dhenë rezultat. Ne kemë prezentuar dhunën, po dhuna është rritë. Dhe unë e shpesh e them edhe para mjeqve dhe para dashamirve, ne u munduam duke dokumentuar dhunën, ta luftojmë dhunën. Mirë po, a e dhuna shtoj. Dhe qëfar bëm, unë dhe shumë, ta kesh parasysh që gati se 90% të antarëve të këshilit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njërë kanë qenë UQK. Se e kanë po dhunën vetë, e kanë përjetu
dhe kanë pa gjëra të tmerrshme. Dhe mu më dasht... Kur dolet në mal, ishte përjetim diria apo jo? Mu dasht të lë lapsin, të lë kompjuterin dhe kapi armën. Dhe përjetimi për shkak arrestimeve, jo s'ka qenë vishë një arrestim, ka pas ma shumë, dhe dënimeve, për shkak situatave që kam kaluar në përjetime, unë kur e kam kap armën dhe kam dalë në pozicion, unë e kam një vetën që kam rilind. E kam pas parasysh një, që më nuk do të më arrestojnë organet e udhës dhe nuk do t'i zhvillojnë ato hetime aq të rënda dhe me aq pasoja dhe aq të ulta ndaj meje. Dhe unë po them që atëherë kam rilind. Edhe po t'i shavra ditën e dytë, pasi e kam kap armën, unë do t'isha shumë i lumtur. Sot e keni zgjedhur sloganin për kalojmë këtë pjesë, zotë Reçica, rrim me këmbje. Pse u përcaktua për këtë slogan? Pse ndodhë rrim me këmbje? Pse? Por të ndodhë rënimi, do të me rrim me këmbë dikosh. Po, rrim me këmbja është një formulim që e demantoni situatë të kje, Çka do të thotë rrim me këmbje? Rrim me këmbje do të thotë ringritet në këmbë ajo që është rënuar. Kush është? Dhe çdo gjë është rënuar. Ju e keni për këtë një vit e ca, kësaj ose këtyre qeverisjeve. Koalicioni i jashtëquar të shpresës, që ka dalë fitues me 6 tetorë, 2019, dhe ka pas në numër të jashtëzakonisht të madh të votave, ka qëndruar në qeverisje vetëm 53 ditë. Pas 53 ditësh, po? Është rënuar çdo gjë që ata kanë menduar, kanë planifikuar dhe kanë bërë. Ajo, aty është fundi i qeverisjes ose koalicionit të që ata kanë shpresës, që ka qenë zhgënimi më i madh i mundshëm Për qytetarë, nuk ka zhgënim më të madh prej asnjë qeverie, asnjë individi, asnjë institucioni se sa ai koalicioni 6 tetorit. Dhe qeveria, a mund ta përkufizoni kashkëlesisht të rënimin për një vit, kur kemi parasysh se në jetojmë në pluralizëm të vërtet, po them të vërtet, të mirëfillt nga 99 akte, ku a dhe ju keni përgjegjësinë tuaj. Normal që kemi përgjegjësinë, ne kemi pranuar, desha them vetëm një çështje, dhe që është besoj shumë e rëndësishme. Duhetën, po. Kjo koalicion i shpresës, jashtu që që ka qenë koalicioni më i madh i dëshpërimit për qytetarët tanë, dhe po na rikthen brenda një periudhe, një vjeçare për sëri të kutit e votimit, po i rikthen qytetarët, po i maltretan, duke menduar, duke planifikuar, PDK-ja ka qenë e ka planifiku, ka qenë e vendosur që për 4 vitet ardhme tjetë në opozit, dhe e vetëmja PDK-ja ka qëndruar në opozit. Të gjitha partit, LDK-ja ka qëndruar tonë kohën në opozit, nërsa PDK-ja tonë kohën në opozit, që nga 6 tetori, kur kryetari i partiz, Zoti Kadri Veseli e ka deklaruar, pa e marë saksisht rezultatin e votimeve, që do t'jemi opozit. Dhe pas këti 53 ditëshi, qeveria që është sot aktualisht në tyrë, është të jashtë kushtetueshme. Gjykata kushtetuese e ka shpallë që e ka shkel kushtetutën kjo qeveri. Dhe dy herë mbrenda vitit 2000 o shkel kushtetuta e Kosovës. Dhe kanë shkel të dy partit e koalicionit shpresës. Për dhe këja, asë një herë dhe në asë një rast nuk është akuzuar dhe nuk është dëshmuar konkretisht që e ka shkel kushtetutën. Dhe këtu duhet të shijet të dijet saksisht kush është kush. Kush i përmbahet rregullave, kush i përmbahet ligjeve, kush i përmbahet kushtetutës Kosovës. Këto qytetarët janë duke parë çdo ditë të më tepër. PDK-ja ka pranuar gabimet e veta. Ju dini, Zoti Kadri Veseli ka dalë dhe ka pranuar gabimet botërisht. Dhe PDK-ja ka filluar një reformë, është angazhuar në vazhdimësi, ka përpjekje dhe ka dhënë dëshmi që është e gatshme për të ndryshuar. Normal, haprimi dhe lëvizja e shpejt e asoj reforme, pa diskutim që është ndërprerje me arrestimet që i ka bërë gjykata speciale
dhomat e specializuara. Dhe normal që kjo ka ndikuar në përshpejtimin e hapave, po jo në ndaljen. Dhe për të këja tasht, për kundër asaj që shumë nga skeptikët, ose ata që shohin vezi, ose ata që shohin ëndër, pastaj dëshirojnë që ajo ëndër t'u realizohet edhe më keq. Po çfarë ëndër? Ata që bëjnë plane, ata që bëjnë plane, që të ndohen gjëra të tilla, për PDK-n po flas. Dhe PDK-ja ka rrit. Kush plane për PDK-n? Oponentët? Oponentët. Dhe gjitha... Për e referosh, levizit vetë vendose, LDK-s? Gjitha, gjitha. Pa për jashtim. AK-s? Gjitha. PDK-ja ka rrit që shpejt, shumë shpejt, ta zgjedh kryetarin e tyre, zotin e Rogjaj, dhe kur është menduar që PDK-ja nuk dhe të arrij në asnjë situatë ta nominoj let dhe shpejt, kandidatën për kryeministër e ka bërë këtë shumë shpejt. Ma shpejt se gjitha partit tjera. Dhe kjo e dëshmon që PDK-ja është koezive. PDK-ja është një partit politike... E ndjekim një pjesë, zotin Reqica, të deklarimit të kryetarit në tyrë, zotit Hoxhaj, që e zbërthem programin dhe pikat programore, regjia besoj është gati, dhe vijojmë debatin mbi listën e kandidatëve për deputet. Sot unë jam në këtë konferencë shtypi që të prezentoj platformën e rimëkëmbjes, e cila ndërtohet në 5 shtylla. Prioriteti i parë do të jetë rimëkëmbja ekonomike e vendit në kontekstin e pandemisë dhe pas pandemisë. Së dyti, përballja më e hershme me shëndetin e njerëzve për shkak të pandemisë dhe zhvillimi i një sistemi modern shëndetësor. Së treti, zbatimi dhe promovimi i sundimit të ligjit dhe i luftës të pakompromis ndaj korrupsionit. Së katërti, ndërtimi i një sistemi modern arsimor dhe prioriteti fundit është politika jashme, ringritja e Kosovës si shtet në hartën e shteteve sovrane dhe të pavarura. E pa këtë paraqitje të zotit Hoxhaj, ka qenë ditë më përpara, i prezentoj 5 shtyllat e angazhimit të tuaj. Cilë projektimi për rezultatin? Absolutisht. Si absolutisht. Por e së budan me të sondajet e diskutushme? PDK-ja... Apo jo? PDK-ja shkan në zgjedhjet e 14 shkurtit për të fituar të zgjedhje. E ka programin më të mirë, do të ketë një listë të kandidatëve për deputet shumë të mirë. Keni bërë tashme gati? E ka, është në proces e sipër, nesër besoj se do të dorëzohet. Nesër 18 përfundon. Do të përfundoj. E ka një mobilizim që e shquan PDK-n edhe ashtu për një mobilizim shumë të veçantë. Kësaj herë motivimi është shumë i madh. Motivimi është shumë domethënës. Që vjen nga? Dhe nga keqeverisja dhe nga goditja që e ka pasur shteti i Kosovës me arrestimet që datë ka ndodhë për shkak të procesit që po zhvillohet në gjykatën speciale atje, në gadhomat e specializuara. Dhe PDK-ja, gjatë ti mandati në opozit, gjatë qëndrimit të saj në opozit, po e them edhe njerë si partia e vetme, Lëvizja Vendose ka qenë fillim pozit, tash është opozit, më vitin ka qenë pozit, edhe ka marrë vendime, edhe ka marrë vendime kogja të komplikuar dhe kogja të rënda, dhe kogja të diskutushme, dhe kogja që kanë dikuar në te që ne po e themi dëmtimi imazhit të shtetit. LDK-ja ka qenë nga themelimi i kësaj qeverie të 6 tetor 2019, deri në fund, ka qenë pozit. Dërsa AK-ja dhe Nisma kanë qenë në opozit, tash janë pozit. Do thotë qytetari Kosovës e ka vlerësuar këtë. PDK-ja ka qenë opozit e qeverisë, ose e qeverive, po jo opozit e shtetit. Vendimet e rëndësishme, ligjet e rëndësishme, ligjet që janë pjesë e marrëveshjeve ndërkombëtare, që kanë pas implikime financiare dhe mbështetje për komunat ndryshme. Shumë ne kemi votuar një marrëveshje ndërkombëtare që Gjilani, pavarësisht që është zoti Haziri atje ka përfituar, ose... Impiantin e ndërtimit të ujnave të zeta. Fakt, në gjithane që për 20 vitesh ka këtë problem. Ka problem. Në përmirësime si për është, por... Mirë po, ne e kemë votuar, që është interes qytetar,
Jo, e dini që ligji për rimëkëmbjen ekonomike. Pse o quajtur këtë ligj? Qeveria ka quajtur, kjo e jashtëkushtetueshme. E ka quajtur shtetit, pse ka ditë që ka raport tokë. Dhe pa amandamentet e PDK-s, dhe amandamentet që janë shtyllë e ligjit, as kishë kalu ligji, as nuk ishë qenë përfitues në atë masë qëfar është me ato amandamentet. Dhe kemi votuar bugjetin. Shpo thoni me këtë? Bugjetin. PDK-ja e ka dëshmuar që si parti opozitare, edhe në kaluarën, është pjesë e proceseve që janë interes i qytetarëve dhe i shtetit. Bile edhe para se me qenë shteti, është PDK-ja jo që ka shkuar një bisedimet e Vienës, zotë jashtë imtaqë që sekretari PDK-s duke qenë opozit. Ka shkuar dhe ka qenë pjesa ballore e bisedimet e Vienës, e cilat kanë zhdu me pavarësinë të Kosovës. Dhe qytetarët e kanë lirësuar. Shkuara në Vienë, këto dua të them si konstatim, si diçka që është e qartë dhe vërtet. Shkuarja e PDK-s në bisedimet e Vienës, si opozit, e ka sjellë 2007-ën PDK-n në pushtet. Në fitore të pastër dhe të jashtëzakonshme. Kështu ka menduar me 14 shkurt. Shifrat e tashme, ju bëjnë entuziast apo shifrat, skeptik? Absolutisht, unë jam shumë optimist që PDK-ja do të jetë fituese e këtyre zgjedhjeve. Pse nuk e bët objektivisht koalicionin me nismën? PDK-ja ka një histori të gjatë të koalicioneve. Dhe gjdo herë ka pas një marveshje dhe një marvenje shumë të sinqert të koalicioneve. Që nga themelimi i saj? Gjithmonë është përpjekti u dëshmoj gjitha partive politike që PDK-ja është partnere e mirë dhe është e gatshme që të bashkëpunojë me parti tjera. Në vitin 2017, gjatë zgjedhjeve qershorit, me koalicionin PAN, ju e dini që në vitin 2014 PDK-ja i ka pas 35 deputet. Me koalicionin PAN... Tashtë të kemë një grafik. Me koalicionin PAN, po, ka rënë në 23 deputet. Dhe për atë arsye në vitin 2019 PDK-ja ka shkuar vetme, dhe për atë arsye në këto zgjedhje PDK-ja donë të shkoj e vetme. Pa koalicionet partive që kanë qenë pjesë e qeverisjes aktuale, po edhe pa partit që kanë qenë tradicionalisht që kanë lëvizë në marë koalicionet. Ju personalisht, a keni qenë pro këti koalicionet, zotë Riqita? Vendimet e kryesis... A e ka bërë partijë? A ka qenë vendim kryesie? Vendim unanimi kryesis ka qenë. Sepse pa ka shumë shtrati njëjtë elektorat? Shtrati është... Po, shtrati njëjtë elektorat, e tërë ka qenë dashë me qenë rumë PDK. Pse me dalë për PDK? Esenca është vendimet në kryesi mirën në formën në mënyrën ma demokratike. Në fond, është vendimi marrur. Diskutimet mund t'jenë të gjithanshme. Mund t'ketë propozime nga më të ndryshme. Po. PDK-ja vetëm për këtë arsye nuk don t'a përsëris atë vitin 2017. Ky ka qenë argumenti, nuk ka qenë droja dhe shqetësimi si që u komentua dhe mbrëm nga analistët se establishmenti tashëm ka pas droj nga, nëse mund t'a dhe nga leadershipi zotit timaj, se mund t'a... Se po të ishte Zoti Thaçi dhe Zoti Veseli këtu, ndoshta mund të bëjë koalicion. Po, Zoti Thaçi, Zoti Veseli ka qenë në 2019 kryetari i PDK-s. Se s'ka shkuar me nismën? Lutem. Nuk është çështje që leadershipi është friksuar nga kushdo qoftë. Leadershipi i PDK-s dhe lideri i saj aktual, fuqishëm qëndran në udhëheqjen e Partisë Demokratike të Kosovës. Është kandidat për kryeministër dhe jam shumë i sigurt që do të bëhet kryeministër. Dhe çështja tjetër që ne duhet ta themi këtu, hapur, do duhet ta them. Lutem. Pas 14 shkurtit, ne do të jemi të hapur për gjithë. Edhe për nismën. Pa vijat kuçe. Absolutisht. Absolutisht. E shikojmë një histori këtë koalicioneve regjia nga viti 2001, kur mbajtën zgjedhjet e para. PDK kishte 202.692 vota ose 25.70% të pjesëmarrës në zgjedhjet. Në vitin 2004, 199.122 vota ose 28.85%, varësisht kjo përqindje rriti nga pjesëmarrja e trupit elektoral në zgjedhje. Në vitin 2007, 196.207 vota ose 34.3%, në 2010, 2010-2010 kishte 224.339 vota.
ose 32.11%, vjoj matutje në vitin 2014 me koalicionin PDK, PD, Levizin Popullor, cera është PSDK dhe parti tjera, kishte 220 të vogla, 222.181 vota, nuk ishte rënje, mbaj të rënje, kur u formua dhe bloku Vlan, që paka shumë ka rënjet e konfrontimit këtë skena politike e Kosovës, zotë Reqica. Në 2017, në koalicionin PAN, kishte 245.627 vota, një diferencë në raport me këtë 222.000 diferencë shumë e vogël, shumë e vogël, koalicioni i madh. 33, 2019, 178.637 vota ose 23% edhe kur dalet në opozitë. Paka shumë kjo edhe në statistikore. Sot ju jeni angazhuar në mobilizimin edhe të diasporës personalisht. Njeni shumë gjatë keni pasur levizet aktive në diasporë. Levizja për shtirim ka rrënit edhe nga mobilizimi diasporës, i mërgatës tonë atje. Përse po eshini diasporën tash në nevoj për të mobilizuar? Së pari duhet flas për diasporën si tërsi. Është fakt i njohur që vetëm popujt që kanë qenë të përndjekur, edhe që kanë qenë nga aspekti politik, kombëtar, për kësaj përket mbrojtës, po rrezikimit të drejtëve njerëzit, dhe popujt që kanë qenë të varfër, kanë krijuar një diasporë të fuqishme. Që është edhe rasti i Kosovës. Rasti i hebrejve. Rasti i hebrejve, kroatëve, polakëve, shumë tjerë. Po flasim për diasporën e Kosovës dhe shqiptare, për si. Dhe kur ka menduar regjimi titist i Jugoslavia saj kohë, që duke i nxjerrur qytetarët tanë për punë në botën e jashtme, si i kanë quajtur botën e jashtme atë diasporën, sigurisht e din. Botën e jashtme. Botën e jashtme, punëtorët tanë në botën e jashtme, bota e brendshme ka qenë këtu, bota e jashtme atje. Nuk e kanë pas parasysh që pikrisht ata, cilët ata përmes birove të punësimit atëherë, i kanë dërguar atje gradualisht duke menduar se i kanë rregulluar punë sezonale dhe punë për herë. Pa dyshim ndjer ka qenë në disa sezona atje. Kanë pasta një pjesë kanë qëndruar atje. Nuk e kam menduar që për një ku, jo shumë të gjatë, ata cilët atë kam menduar të zvogloj popullësinë këtu në Kosovë, të ja zgjidhë çështjet e punësimit e gjërave tjera. Çështja në fakt ka qenë të ndrojë strukturën demografike. Po, shumë tjera. Dhe t'i largoj nga këtu, nuk e ka besuar që do të vini situacija ta pikrisht, që ajo klasë, ata njerëz, ato familje pastaj, se njerë ka shkuar individ. Unë e mbaj menë, shumë me një familje, po me një dhomë, kanë qëndruar ka 7-8 veta, kanë zirë bashkë, me një kazanë, si që thuhet, kanë hangër bashkë, nuk janë një shkash të restorane. Vënë kanë filluar të i marin familje, pas vitëve 90-a. Ata kanë punuar, i kanë majtë familjen, po edhe e kanë forcu... Rëfimet e babë gjyshit, të kushërive të bacës hetë, edhe i njërë tashme, që ka bajtur korespondenci legale, në fakt ka qenë shumë... Këto se ka mendu regjimi ju farë. Shumë më rëndësi, në rëthonat e kohës, tek vonë ka të reguar që ka bajtur korespondenci të rëndësishme midis grupeve legale që ka strehuar atje dhe që kanë qenë në fakt stre e një mobilizimi të rëndësishme ato pamfletet e kohës, me gazetat e kohës, e kështu ka qenë basahet. Vonë i ndjerë tashme, kushërimi. Absolutisht, shumë nga ata kanë përvoj tilë, që shumë nga njerës që kanë qenë për atë kohë në moshë, kanë punuar për levizjen kombëtare, shqiptare të asoj kohë. Dhe regjimi nuk e ka menduar këtë, regjimi Jugoslav. Ata kanë majtë familjet, kanë blerë pasurit që javë ka konfiskuar regjimi sërbë të asoj kohë, e kanë rikthy tokën dhe kanë pas një qëllim ta rikthejnë tokën që javë kanë marë gjatë reformave agrare, Sërbia, dhe t'i shkollojnë fëmit. Dhe pjesa tjetër e diasporës pasaj që ka shkuar, që ju ka bashkan gjithur, që ju kanë avancuar në biznes, në shkollim, në pozita dhe pozicione shumë transeshme edhe shtetërore, që janë pjesë dhe konkurencës politike, që punojnë për banka, që janë doktor, për sot, po që ajo pjesë është një vazhdimësi, një kontinuitet, dhe po duhet them tash këte, që diaspora shqiptare... Përse vendoset ta aktivizoni nëse mund të them ato celulat e ilegale, celulat e vjetra... Gjitha shtresat, edhe të rritë. Partia Demokratike e Kosovës duke qenë parti që
shtetin e konsideron arritjen më të madhe të saj. Po. Pas pavarësisë Kosovës, kryetarja tërshëm, Zoti Thaçi, si kryeministër, ka vendosur që të tërhiqet nga angazhimi politiko-partijak në diasporë. Duke menduar, duke besuar, që tash shteti do duhet kujdeser për diasporën tonë, e cila, prej asoj kohë që e përmenda, dhe në vazhdimësi, gjatë gjitha kohërave e kam bështet levizjet dhe qytetarët e Kosovës. Pa diasporë, qytetarët tonë do të ishin gjunjëzuar para Serbisë, nga aspekti ekonomiko-social. Pa diasporën shqiptare, levizjet ilegale, ushtritë qytetarë të Kosovës, nuk do t'i harrojmë kur, të Luginës dhe të Maqedonisë. Shqiptarët, po? Shqiptarët të Maqedonisë. Kur nuk do t'a kishin atë intensitet? Arsimin në vitet 90-ta, jetën gjë, ilegale, paralele, ka mbajtur gjithçka, jetën shtetërore që sot atë ne e bëjmë përmes buxhetit Kosovës, Lëqica, e kam bajt, në fakt, e kam mbajt... A jeni vërtet të interesuar që ta konsumoni atë pjesë të sotme të resursit njerëzor që ka eksperiencë, eksperiencë në ato vene demokratiket dhe që atë eksperiencë vërtet ta kthenin në dobi të mirë qeverisës të zhvillimit, apo vetëm ta shini si kontingjent elektoral? Jo, absolutisht. Po të kishim qenë tillë, ne nuk kishim tërhequr prej organizimit politik partijak 2008-ën. Kur e kem pa, që leviza vetëvendosje, atë hapsirë, qëllën qeveria thershme e PDK-s e ka konsideruar që do duhet përmes ambasadave, konsulatave, përmes klubeve kulturore, përmes qendrave të kulturës, përmes shkëmbimit studentve, të punëdhënësve, bizneseve, gjithë tjera, ta maj, e ka uzurpuar dhe e ka përqarë diasporën. E përqarë ishte, në midis PDK-s dhe LDK-s, kompit luptës e të paqës në ko. Nuk ka qenë pas pavarësis, pas pavarësis, po thonë pas pavarësis gjithë një, e ka përqarë, ka shpif, kanë trilu, kanë arritë që njerëzit që nuk janë të informuar mirë me i ba me besu për gjithra që janë tërshit pavarteta. Unë e kujtoj një situatë kur bëhet një dëgjim në diasporë, për ligjin për diasporën. Ata nuk flitsnin për qështit e diasporës, se ata ishin të instruktuar. Kështu kanë qenë për para edhe ambasadë Jugoslavë që anë njerëzit, në përtubime pikrish saj mërgate. Dhe që e njerëzit e ke, hashim tha që është radhëtar. Nuk folke për ligjin për diasporë, ose ajo është hajnë, ose ajo ka votë gjitha. Ku met ajo të radhëti, a deklaronin që kjo gjykatë po krijohet prej Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit për t'i quar shokët e vetë, ku shënë dy të akuzuarit e parë atje, ose janë të korruptuar. Gjatë pandemisë, gjatë kuës kur njerëzit kanë bënë luftë me sjetës dhe vdekis, janë bënë hajnit matë madhë ministrit të shëndetësisë. Për atë arsye, duke e parë për dhe këja, keqë përdorim të diasporës, s'ka i shmëresht, për të futu një përqare që ku e dhe Zoti ku do të përfëndonte, me qëfar përplasje, ne si shqiptarë të Kosovës gjithmonë ju kemi kur përplasjeve brenda nesh. 20.000 vota kanë qenë trupi elektoral që ka marrë pjesë në diasporën. PDK-ja ka vendosë, jo tashtë, PDK-ja, ndërruar Zoti Verisha, PDK-ja ka vendosër në fillim të vitit 2019, e ka krijuar kryetari partijës një grupë për ta bërë një hulumtim, një analizë të gjendjes së diasporës sonë. Dhe unë e kom qenë kryetar i grupit, i ngarkuar për i kryesisë. Po? E kom bërë një material, e kom përgatitur, e ka kalu kryesia. Keni pasur një shtratë të organizimit? Dhe kemi pas, inderuar, Zoti Verisha, kemi pas plan gjatë 2019-ës, para zgjedhjeve të tetorit, të dalim dhe të krijojmë ose të rikrijojmë Partinë Demokratike të Kosovës në diasporë. Në diasporë. Për shkak që kemi pas kërkesa të vazhdueshme, beson dhe po ta them me kompetencë, që ka nevojë t'i them edhe emrat. Po. Vitin e kaluar kur isha në Zvicër, një pjesë e njerëzve dhe fëmijët e tyre, nuk është vetëm pjesa e diasporës që ka qenë vazhdimisht aktive në gjitha procesin, por fëmijët e tyre e kanë pas problem me dalë me një lokal normal prej shpifjeve që i kanë bërë qytetarët tonë kundër tyre dhe kundër udhëheqësve të luftës dhe krijuesve. Ashtë dramatika të unë i ka qenë? Absolutisht. Dhe tasht, ne kemë vendosë para se të shpallën zgjedhjet,
ne e kemi bën një plan shumë konkret. A keni emrat të diasporës në listën kandidatëve për deputet? Do të kemi dhe nesër do të shihen. Kemi bën ftesë dhe kemi bën kërkesë. A mund të zbuloni kush janë ata tre vende për gjersa nuk kryhet lista, nuk mund të them asgjë. Dhe dua të them, jo nuk është kryer, nesër do të zbulohet lista. Kush janë emrat të nderuar? Mos ta kufizojmë debatin, se po bëjmë debat, unë kam dëshirë të jetën edhe në jetën jashtë kësaj, kam dëshirë shumë me debatu edhe pranaj edhe argumente dhe gjitha, se gjithmonë kundërshti dalë ma i fuqeshëm, edhe se kam argumente, për të arsye, po lajmë. Po, një gjë për të them. Ne janë aposion emrat, gjithujem tre emrat, së emrat nga diaspora jenë? Janë duke u diskutuar, për nesër do të mirët vendimi. Ne kem vendos jo vetëm për vot, para se të ketë zgjedhje, ne kem vendos me organizu politikisht në diasporë. Dhe kem pas kërkesa nga më të ndryshmet, nga të gjitha vendet. Sot, ju të cilë o gjendja në diasporë, po jeni më mirë, në cilin rajon? Në gjitha. E ke po në Zvicër, për çdo të se cilin kanton, ka një ndek të dëkës dhe një shtab zgjedhor. Në se cilin kanton, kem filluar me Zhenevë, dhe brenda një kohë shumë të shkurë qytetarë tanë që i besojnë këti shteti, nuk kanë punuar me rënu këtë shtetë, kanë punuar me kriju këtë shtetë, dhe i besojnë për dëkës, që është më mira për të pri këti shteti, janë aktive më shumë se kurë. Është në Gjermani, e kemi një shtabë që e kemi themeluar për 101 vetësh, dhe tash për çdo ditë po rritet. Kemi krijuar degë në Kanada, në Finland, gjatë të dieles, do t'i rikryojmë degët online, se s'po kemë mundësi për të levizur për shkak pandemisë. Edhe në Itali, edhe në Austri, edhe në shtetet e Beneluxit, edhe në Suedi, do t'kemi komunikim online të nditën. Dhe diaspora jonë, diaspora shqiptare, që e mbështet për dëkën, është më e fuqishme se kohë. Po nuk është diaspor që shpif, nuk është diaspor që rrën, nuk është diaspor që nëzit, nuk është diaspor e cila kërkërion konflikte, për kundra zi, e mbron të vërtetën dhe e mbron ata cilt e kanë kryuar këtë realitet. Dhe këtë realitet, si që është liria Kosovës dhe pavarësia Kosovës dhe shtëndërtimi, e kanë kryuar ta njerës. Diaspora, jonë, ne, nisen, ju e dini... Dhe për lukinën e Preshevës, do të kalojmë? Për lukinën e Preshevës, që do të... Për kandidatura, para se të përmbyllëm, nuk mund flasë. Është proces, dhe ju e dini që gjatë kandidaturave ka mundësi që të levizin gjërat. Dua thëmë një që diaspora shqiptare brenda një viti Kosovë sjell aq para në forma të ndryshme sa është bugjeti Kosovës. Sa është, nuk janë vetëm 800 milion si dividend. Gjama, ato janë... Po janë bi 2 milion. Para të evidentuara. Për bëjt ashtë një krasim. Kure ka morë për dhe këja pushtetë në 2007, bugjeti Kosovës ka qenë 600 milion. Kure ka dorzuar, e ka dorzuar me 2 miliard e 300 milion. Ta mund të konsideroni që s'ka qenë sukses? Kush e ka bërë, hajtë të bëjmë një krasje në vendet për rreth. Kush ka mujtë? As kush përveç për dëkës. Se për qenë ti që je menager vetë. Binde votusi? Për qenë... Apo bindet votusi? Unë për drejtojmë ti. Apo bindet votusi? Për qenë menager i mirë. Po e thonë me qenë i menqër, edhe i ditur edhe me përvoj që shjeti. Po të shme marë vendime. Gujë i guzim shumë. Êshme marë vendime. Edhe të me pas mundet. Menageri, ndashje u thesin një emisioni, ndashje zotë shpije, ndashje kryetar shteti, dëshme marë vendime. Për dhe këja ka njerës dhe ka pas njerës që kanë marë vendime. Kjo është esenca. Kjo e dalat. Nuk metet pa vendimare. Për dhe këja është absolutisht. Për dhe këja është në që brenda soj. Mund të shojmë në koalicion nesër me zotin Kurti dhe binomin Kurti Osmani? Aderimin që u cilësua më tepër si aderimi zonës Osmani në vetëvendosje? Është pritur, atë janë qështje tyre, atë janë partnerët koalicionit, kanë qenë gjithmonë, Zonja Osmani ka arrit të adopson LDK-n ma shumë se gjdo kusht tjetër. Ajo din motivet, ajo din arsyet, me marveshjën e djeshme, e ka kryu një situatë ashtë të dëmshme, dhe ka kryu një precedent të tjilë që do të ketë pasoja, do të ketë pasoja para ta që e kanë kryuat, dhe para ta nga kush kanë dalë ata, jo për LDK-n. Dhe jo për vendin. Bile për vendin është atë djetë shpëtim. Në vend se të mirët me qështjet që ja përsakton kushtetuta, Zonja Osmani, dhe në vend se të kujdis për qytetarët e saj, dhe të kujdisit për ata të cilët ja kanë mundësuar të ullet aty,
ajo mirët me koalicione dhe me çështje cilat janë puro politike. Për zotin Kurti, kur thotë se këto zgjedhje janë referendum popullor për lëvizjen vetëvendosje. Partitë shqiptare garojnë për 100 vende në kuvend të Republikës, 20 vende janë të rezervuar. Këtë sistemin e agitacionit dhe propagandës e dinti, agjit propo që i përpara, në kohët komunizmit, në edimet më në krejt. E cilësoni si propagandë? Kjo është një agitacion dhe propagandë që mendon se do të ndikojnë të qytetarët e Kosovës, nuk ndikojnë. Nuk është të fryma e 6 tetorit 2019 e të provojmë, e kanë provu, e kanë pa që Albin Kurti dhe Lëvizja Vetëvendosje, asë një fjalë, asë një qëndrem, asë një veprem, nuk e kanë bërë dhe nuk e kanë përmbajt që e kanë thonë para 6 tetorit. Për kundrazi, a ka shuar Ministrinë e Diasporës, që në e kom pas shumë kërkesa zoti Kurti? Qeverisin e zotit Kurti ka ndodhë? A ka shuar. A ka ndodhë shkelje më të mëdha? A ka ndodhë shkelje më të mëdha deri tashtë në nga një ndonjë qeveri, sigurisht që ka qenë për i këtyre dy qeverive. Ka qenë situatë kur të gjithë qytetarët vërtet kanë besuar ata që e kanë votuar, që ta dy të provojmë, do si dishka të mirë, tashtë e kanë provuar. Nuk mund provohet dikush dy herë, së mund provohet. Për dhe këja, o dëshmu partia më stabile, parti shtetë formuese dhe parti cilët qytetarët e ndryshëm kanë kërkuar qeverisin e PDK-s. Ne kërkojmë qeverisin e PDK-s. Dhe kjo do ndodhë me 14 shkurt. Jeni të binur se zoti Hoxha do të jetë kryeministër? Zoti Hoxha do të jetë kryeministër dhe është kryeministri më i mirë i mundshëm që mund të ketë Kosova. Kosova në aspektin e imazhit ndërkombëtar është e rënuar, do të merrim me këmbë dikush. Zoti Hoxha ka merrën me rrim me këmbë. Ekonomia e Kosovës është e rënuar i vetmi njerëj që është ekspert i financave zoti Betri Hamza. Ai ka merrën me këmbë. Shëndetësinë që ja u kalon zoti Urani Ismaili, ju e dini, i vetëmi minister që ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm, e kanë rënuar, a i kom mërë me kam. Po jeni shumë entuziast. Absolutisht. I në ndasëm, se e ka. Dhe edhe diqka. Në melodin e dasmës. Apo. Në melodin e elektorale. Apo, që është kjo, ende s'ka fillu fushata. E po, e në vlakë në kështë dhe fushat. Ende s'ka fillu fushata. Fushat, pastaj, po këten fakte konkrete. Demantoma, a ka dikush ma të përshtashëm se zoti Hoxha i sa i përket marrëdhënie ndërkombëtare dhe njohje personale që i ka me diplomat ndryshëm? A ishin dy kancelarë që ja uruan vetëm kandidaturën, cilin t'ja kanë uruar kandidaturën edhe që ka komunikuar me telefon për zoti Hoxha? A ka posti këtë zinë të raportët përsa ko që ka që minister jashtë? Pikrisht është që ajo, pa unë përse dhe po e them, njeri që ka të gatshëm mekanizmin dhe mund t'a bëja të. A ka ekspert më të mirë se zoti Hamzaj për financa? Mund të ketë pse. Kush është? Kosovë. Të rëgëm, kush është? Pse po... Besnik Bislimi që po shë andra që po së për mërë gjumi... Besnik u mërët me sondajë më shumë. Besnik Bislimi po thotë së për mërë gjumi se ka rritjet madhe vetëvendosja. Qërë, neve gjumis në mërë kur së rritemi... Që e ke një para deklarat... A ke potin, a ke dëgju një deklarat tilë? Klutëm. A është, ka është a i Bukovikut, a është i a Bas Bukovikut, për cilë të vetë? I Bukovikut, në fakt, të dojtë, më bryshit të kam janë Bukovikut, nuk e një, mund të ketë kushëria jo. Qështje jo serioze, që ata po them që unë po flasë me argumente, nuk e një, po flasë me fakte. Ju, a thot një njeri, a maruam për këto fa. A thot një njeri, s'po më rëgjumi se kemi rritet madhe. Pa e du me fletë që qingjën si thot, kur ki rritet madhe, je rahat, je mirë, fleje dhe kutë që është mëngjez. Vjeli ato të mira që ti kanë sjellë në prakë të njësës dhe fundit lista e PDK-s, sa përshin do tjetë e përdisuar duke ju referuar dhe adherimet fundit që rezultat? Do të ketë risi, normal që PDK-ja ka pas parasysh gjithmonë edhe gjatë zgjedhjeve, po edhe gjatë proceseve zgjedhjeve brenda partijake, si themi ne, 1/3 tjetë ajo pjesa e veteranve të PDK-s, pastaj 1/3 që janë ngritur ndërkohë dhe 1/3 të rikrejt. Ta shta shohim si do t'jenë proporcionet, kjo është si qëllim. Sa do t'ja rrimë, do të shihemi... Debate për dhe kundër, tha që e dënë debatin për dhe kundër. Po, pa tjetër. Kini brenda aty? Absolutisht. Për listë. Të menagjushme, apo të pa menagjushme? Ka se gjithmonë nga... Që të tashtu në kam një kanë të shikim, për shodi qëka tjetër.
dhe unë e mëj me tentu me të bindë ty para të qarë të shahon, po një të në kohë t'i ke diçka tjetër që i po shef, dhe tentan me mbindë mu para të qfarë është me mishë që i po e shef. Dhe kjo është ajo, kjo është kjo normale, kjo Cilë rezultate që para qikon në këto zgjedhje? Në unë parasha fitore në PDK-s dhe normal që do të jemi të hapur për të gjitha partitë për ndërtuar një qeveri stabile, jo për 52-3 ditë, as jo me shkeli kushtetuese, për një mandat 4 vjeçar, dhe do të jetë besoj mandati më i rëndësishëm, më me peshë dhe më domethënës dhe më do biprues për qytetarët e përshtetit e Kosovës. Falenderoj shumë zotë Recica për këtë intervistë. Nuk e qenë gjatë në këtë studio me mua përballë publikut. Dhe besoj që rishimi në kur të fillon dasma e vërtet, nga tre shkurti e tutje, ju përrejtën si dasma. Po duke jam në zhjede shkon si në dasma. Falem të edhe gjithmonë e marrim... Demokraci jo është momenti me këtë morë. Gjithmonë e marrim nusën, më të mirën. Falem të rëj shumë për kohën dhe për këto simbolika figurative kështu. Falemderit shumë respekt për ju dhe për televizionin publik. Falemderit shumë. Të ndërruar shikues, ne minjerë do të vijojmë pjesën analizës me analistët respektiv këtu në studio me zotin Doraja Tymeri, Ramush Tahiri, Berem Ramosaj dhe Dritura Arifi për të parë konceptin e PDK-s në pjesën e parë, atë që fare tha zotë Reqica, zhvillimet e fundit politike dhe çështjet tjera që kanë të bëjnë me kontekstin politik në prag të nisjes së fushatës, po them formalisht zgjedhore me tre shkurt. Rishimi pas pak minutash, pas 2-3 minutash.